Toni Blair do të këshilloj kryeministrin e ri socialist të Shqipërisë, Edi Rama, se si të bëjë që të antarësoj vendin në bashkimin Europian. Kështu nis hapësira kushtuar vizitës së një dite më parë të Toni Blair në vendin ton në mediat e huaja. Më tej citohet kryeministri Rama, I cili u shpreh se Blair do të këshilloj personalisht, totalisht dhe në mënyrë vullnetare, qeverinë e Shqipërisë duke vënë në përdorim eksperiencën e tij të jashtëzakonshme dhe genialitetin politik. Nga ana e tij, ish kryeministri britanik Tony Blair përpara gazetarëve në Tiranë ishte shprehur se sfida më e madhe me qeverinë është ajo e realizimit të projekteve. Orientimi drejt Europës është mjaft I rëndësishëm dhe personalisht do doja shumë që ta shihja këtë vend që të jetë pjesë e familjes së shteteve europiane. Bloku I 28 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian shtoi anëtarin më të ri më datë një korrik kur pranoi Kroacinë. Kryeministri Rama thuhet më tej në shkrimin e Huffington Post që të fushatës së tij ka premtuar antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Shqipëria përshkruhet në këtë shkrim si një nga vendet më të varfra në Europë, me një rrogë mesatare prej 365.000 lekësh të vjetra në muaj. Por kryeministri Rama tha se Blair nuk do të paguhej për kontributin e tij. Lajmi shoqërohet edhe me faktet që vërtetojnë se ish kryeministri britanik ka bler avionin e tij privat prej 30 milion sterlinash dhe që shpenzon rreth 7000 sterlina për çdo orë fluturim. Avioni është I pajisur me një dhomë mbledhjeje, guzhinë dhe shtrat, të dhëna këto të publikuara nga Sunday Telegraph. Një zëdhënës si Tony Blair ka konfirmuar se ky I fundit dhe ekipi I tij do të këshillojnë falas qeverinë shqiptare se si të modernizojë dhe të implementojnë një agendë reformash.